Reperi i njohur nga Drenica, Don Xhoni ka bërë një postim ironik në rrjetet sociale, duke u thënë ndjekësve të tij që ta votojnë në zgjedhjet e ardhshme, ndonëse ai vetë nuk është kandidat në asnjë garë zgjedhore. Në një publikim në Instastory, ai shkroi: "Zgjedhjet po afrohen, votoni Don Xhon se tjetër s'bën", duke shoqëruar mesazhin me një ikonë kurore. Ky reagim erdhi vetëm pak kohë para zgjedhjeve lokale në Kosovë që pritet të mbahen më 12 tetor, ku qytetarët do të zgjedhin përfaqësuesit politikë që duan t'i shohin në krye të komunave të tyre. Edhe pse ishte një shaka, postimi i reperit ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve të tij dhe ka krijuar diskutime në rrjetet sociale. Don Xhoni, emri i të vërtetit të cilit është Xhonatan Isufi, prej vitesh është ndër emrat më të përfolur në skenën muzikore shqiptare, duke publikuar projekte që kanë marrë miliona klikime dhe janë pritur shumë mirë nga fansat. Ai njihet për sensin e tij të humorit dhe me siguri, postimi i bërë është pritur me humor nga ndjekësit, ndonëse shumica janë shprehur të habitur nga ky postim i tij. Kohët e fundit Don Xhoni është përfolur për lidhje me Loredana Bratin, por asnjëri prej tyre nuk ka konfirmuar asgjë. Mbase ka qenë e gjitha një show dhe Lorin do ta shohim në një nga klipet e Don Xhonit. Se çfarë do të ndodhë, na mbetet vetëm të presim. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.